Presidenti dhe kryeministri i vendit janë kundër rritjes së pagave të funksionerëve, megjithatë vendimi i gjykatës kushtetuese duhet zbatuar. Presidenti Stevo Bendarovski nuk ka marrë pagë me rritjen e paraparë për funksionerët. Bendarovski edhe njëherë tha se ai personalisht është kundër rritjes së pagave në kohë krize. Sipas tij, vendimi i gjykatës kushtetuese duhet respektuar, por ekzekutivi ka fuqinë që pagat të mbesin ashtu siç janë. Në të kundërtë nuk kanë fytyrë që t'u dalin para qytetarëve. Vendimi i gjykatës kushtetuese duhet të respektohet sepse mos respektimi i kushtetutës është vepër penale. Megjithatë, bëra thirrje edhe në deklaratën time të parë, qeveria duhet të bëjë gjithçka që është në fuqinë e saj dhe kompetencë, ndërsa kompetenca, rroga e funksionarëve, nga unë deri në veçqeverisën lokale, të mbetet në atë nivel që janë tani me ndryshimet e koeficienteve mesatarës. Përndryshe, si mund të dalim para syve të qytetarëve dhe t'u themi se ne në këtë situatë të vështirë, kur ngrim shmimet e produkteve bazë të jetës, ne i rrisim pagat. Ndërkaq, kryeministri vlerëson se vendimi i gjykatës kushtetuese duhet respektuar, por sipas tij kjo nuk do të thotë se për të gjithë funksionerët do të ketë rritje pagash. Vendimi i gjykatës kushtetuese, i cili shfuqizon dispozitat e ligjit të pagave, është përfundimtar dhe duhet respektuar. Kjo nuk do të thotë që pagat e të gjithë personave të emëruar do të rriten automatikisht, nëse gjykata kushtetuese do të anulonte nenet. Kjo do të thoshte se të gjithë zyrtarët e moruar do të duhej të paguanin diferencat e pagave në vitet e kaluara, gjë që do të kushtonte 100 milion euro shtesë nga buxheti, që janë shpenzime shtesë. Kovacevski më të ishtoi se qeveria është duke punuar për një ligj të ri për pagat, i cili do të sjellë konsistencë për të gjithë zyrtarët në sistemin e pagave.